Kena vendos me ringrit estradën e cila i mumon në Shkodrës tash 2 vjet. Shkodra pa estradë është e smur. E një smur Shkodrë nuk mund t'alam. Pra me kena vendos që sot me fillu punën me estradën, në bazë të cilës janë kolosat e estradës që i kena të pranishëm këtu, bashkë me një grup të rishë të përzgjellun, tash 2 vjet, kena ba 2 vjet me i përzgjellun. Koncert në kohë pandemije. Kështu do titullohet. Kemi kalu një periudhë të vështirë mes ankthit, friks, humbjes njerëzve të dashur, krizave, realiteteve të dhimbshme dhe teorive konspirative. Pa fond. Vazhdojmë këtë ambulli akoma sot duke u përballë me pasigurinë e mungesën e informacionit. Shtrëngimet për vaksinim të detyrueshëm deri tek fushënia e gjirit dhe green passeve. Zgjidhni buken ose vaksinën. Ky është realiteti sot. E me gjitha të këtë realitet zymt, humori e komika nuk mungojnë. Duke na bërë shpesh shpërthejmë të qeshura me absurdet e pa konceptushme që na shoqënojnë. Humori shkodran është pjesa dënës tonë, pavarësisht se si jemi shkodran të lindur, po humori shkodran është e që ka formuar dhe kulturën tonë të humorit e të satirës. Shfaqja që si që kemi biseduar këtu si që jemi këtë panel, ka qenë jo për të bë njerëzit me qesh, po me bë njerëzit të reflektojnë për mes humorit. Ka normal që kena prejtë me klasisht se është një gjini e cila jashtë zakonisht e dashën, në ka bë ne dashën, edhe ka pas atë forës madhe, sa me hinë gjithë kënë tanë në shpia tona në njerëzit tonë, edhe me pas atë madhe, me dëshqit madhe me njekë estradën, pra dhe me thanë humorin, kangen. Unë jam shumë i gëzumë që edhe i herë kur i këthynë të atër estrada. Estrada, humori i Shkodran, është një nga shtyllat e që përbën qytetin e Shkodrës. Për mës me thonë i shtyllëve lepe arketra, është humori. Nuk ka konceptim qytetin e Shkodrës pa humor, pa futbol, pa pikturën, pa fotografite, pa shumë gjana tjera. Me sinceritet, kam 44 vjetë aktore në këtë tempull, të kulturës edhe të artit, jo vetëm Shkodran, por edhe ti shqiptar, por sot nuk e di se pse, po kam një emocion të e për të veçantë. Arsyn nuk e di, por noshta ka 2 vjetë që mu më ka marrë madhej për një premjerë estradet, apo noshta se e shaf këtë studio të zbukurume me këta djem e vajzat ri, o kjo nuk ashtë mu që ditë, sepse Shkodra gjeneron gjithmonë talente. Muzika.